Përshëndetje të dashur të shikues të televizionit Kanal 3, po japim lajmet. Sot në lajme, ndër të tjerash, do të ndiqni. Televizionit TV Kanal 3, me shiqueshë mërit e lartë. Efekte nga projekti për vetë punësim. Problemi me pagesën e alimitacioneve. Me lajme që kemi përgatitur më gjerësisht për këtë edicion informativ. Programet e televizionit ton Kanal 3 ndiqe me një interes të veçantë nga një numër i madh i spektatorëve. Sipas hulumtimit të kompanisë Më Vizion dhe Agjencionit për shërbime audio dhe audiovizuale të mediumeve në Republikën e Maqedonisë për 4 muajt e parë të vitit 2015, treguan se televizioni Kanal 3 në Dibër ka një rritje dhe pjesëmarrje serioze ditore në shiqueshmërinë të rajonit D7. Hulumtimi oficial që është bërë në Republikën e Maqedonisë për shiqueshmërinë të radiove dhe televizioneve tregon një pozicion të lartë të televizionit ton Kanal 3. Televizioni jon Kanal 3, sipas këtij hulumtimi në rajonin D7, punkti Stogov, ka një shiqueshmëri dominuese, e cila paraqitet me pjesëmarrje tek shiqueshmëria dhe përcaktimi territorial rajonal me 7.55% dhe 4.09%. Kjo tregon se misionet informative të televizionit Kanal 3 në të tre gjithë gjuhët ka një shiqueshmëri të lartë. Po ashtu të dhënat nga hulumtimi i realizuar nga institucioni oficial tregojnë se me interes të veçantë të televizionit Kanal 3 ndiqen edhe emisionet siç janë emisionet dokumentare, emisionet kontaktive, emisionet muzikore, ato të filmave e të tjerë. Politika redaktuese e televizioni Kanal 3 me programet të saj garanton objektivitet, profesionalizëm dhe shpejtësi të informacioneve në nivel profesional. Kjo mënyrë punës në televizionin rajonal Kanal 3 edhe në të ardhmen do të zgjeroj emisionin informativ kontaktik, dokumentar e të tjerë. Në komuna Dibër dhe Qendëzhy, projekti qeveritar që realizohet në përmjet Agjencionit për punësim në Maqedoni për vetë punësim ka efekte pozitive. Këtë e vlerësojnë përfaqësuesit të qendrës për punësim në Dibër. Si pas përfaqësuesve të qendrës për punësim në Dibër, me projektin për vetë punësim me grante të pakthyeshme, janë përzgjedhur 22 aplikant. Udhëheqësi i qendrës agjencionit në fjalë në Dibër, Afet Afmetovski, thekson se këta aplikime të përzgjedhura kanë realizuar një trajnim 4 ditor. Trajnimi ka patur efekte edhe 15 nga ta janë aftësuar për realizimin e planeve për mini biznes. Ky fakt garanton një aktivitet pozitiv në angazhimin e tyre pas hapjes së bizneseve. Nëse këta persona bëjnë punësime të reja në biznesin e tyre përveç 3.000 eurove mjetit të pakthyeshme, përfitojnë edhe mjetet plotësuese për punësimin në përputhje me ndryshimet më të fundit të ligjeve në këtë sferë. Këta masa, si pas udhëheqësit të njësisë në fjalë, edhe viteve të kaluara kanë dhënë rezultate pozitive në sferën e uljes së papunësisë në komunat Dibër dhe Qendëzhy. Nga viti 2007 në të dy komunat në fjalë, me këto masa dhe projekte qeveritare, është bë punësimi i mbi 200 të papunëve, edhe atë në 134 biznese që kanë hapur personat e papunë. Në qendrën për punësim të Dibrës teksojnë si të rinj dibran, me interes të veçantë të ndjekin këto oferta që ofron agjencioni për punësim. Njëkohësisht, rritet interesi edhe nga ana e biznesit sektorit për të bë punësime të reja në kuadër të masave në fjalë. Në gjykatën themelore në Dibër informojnë se pas divorceve paraqiten probleme me pagesën e alimitacioneve. Në këtë institucion gjyqësor, shtojnë se në pjesë më të madhe të këtij problemi shfitëzojnë normat ligjore. Numri i divorceve në komuna Dibër dhe Qendëzhy mesatarisht tre vitet e fundit është mbi 40. Divorcet pastaj kanë si pasoj marrëdhëniet me ish bashkëshortët si dhe fëmijët e tyre. Problemet me divorcet paraqesin edhe probleme me pagesën e alimitacioneve. Edhe kjo këtë drejtë në atë rastit të zakonisht nënat i mbajnë fëmijët se edhe për natyre nënat më të afërt, po gjykata i shqyrton. I shqyrton mundësitë, se sa ka mundësi nënat i mbajnë, sa ka mundësi babajt i mbajnë.
edhe kur flitet për mos pa gjesën, kur të fjallën të alimentacionit, se normal që ka ata kur bën ndamjen, kur ja beson njëri qift për ta mbajt, njëri bashkëshor për ta mbajt fëmin, ose fëmit, shumës, për të mbajt fëmit, atëherë ai cakton edhe një alimentacion që duhet të pagon bashkëshorti tjetër, bashkëshorti që ka fëmit. Kemi edhe raste që nuk i paguin dhe jenë të parregullt, kryesisht prindet jenë të parregullt në pagesat e alimentacioneve dhe në ato raste ligji i penal, ligji penal e parashet edhe veprën penale. Vepra penale është parapam dënimi atë dhe është me dënim me pare dhe me burg deri në 1 vjet burg efektiv. Nëse jeni të interesuar mund të jap po shënime, për shembull ne këto në mënyrë periodike. Për shembull, në 2010 ne kemi pas 3 lëndë penale që lidhen me mospagesën e alimentacionit. Në 2011 kemi pas gjithashtu 3 lëndë penale për mospagesën e alimentacionit. Në 2012 kemi pas 7 lëndë penale që lidhen me alimentacionin. Në 2013 kemi pas 11 lëndë penale që lidhen me drejtën e alimentacionit, respektivisht me mospagesën e alimentacionit është. Në 2014 kemi pas 10 lëndë penale që lidhen me mospagesën, ndërsa në tremujorin e partë, 2015, kemi 2 lande penale që për mos pagimin e alimentacionit. Ligi penal në dhe e sankcionon në dhe atë në 200 di të ligjit penal të majnënis dhe logarit parashep dënim me të hola ose me burë dhe në 1 vjet. Dhe ne kemi marrë kështu. Kemi 4 raste që kemi shqiptu masën e dënime me pare. Në 4 lande raste kemi para pa dënimin me burg, për në 3 e 5 vjetë. Dhe në 2 raste kemi pa dënimin me burg me kusht, në kozjate dhe 1 vjetë. Kështu që i kemi marë masat e para pa me në kuadrë të ligjit. Me ndoni se keni sukses me këto ndërmarje të masave? Si në bas të rezultateve që i kemi pa këtu, në rastet kërë kemi shqiptu dënimin, prindët e pandërgjeqëm, flasin në thujza, se zdo prindër është ndërgjeqëm për fëmijën e vetë, po prindët e pandërgjeqëm që nuk kam pagu alimentacionin, këto rasti i kam pagu më alimentacionin, se për arsye se mos pagimi i alimentacionin e tashmë, për sëri mund të ngritet vepër penale tjetër, vepër e re penale, se zdo mujtë, zdo ratë e mos pagimi të alimentacionin dhe është vepër penale. Si pas përfajsuesve të gjykatës themelore në Tibër, gjykatësit në këtë institucion përdorin edhe masa ligjore në aspektin e dënimeve. Kjo mas pasta jep edhe rezultate pozitive në tejkalimin e problemeve. Shoqata Bashkësia Dibrane që vepron në Tiranë me rastin e 115 vjetorit të themelimit të saj, përveç aktiviteteve të shumta që realizojnë në sfera të ndryshme, mbajti edhe zgjedhje në shoqatë. Kryetari i ri i shoqatës u zgjodh intelektuali i njohur shqiptar Dibran Bujar Kapexhiu, regjisor, skenarist dhe aktor i njohur me prjardhje Dibrane. Kapexhiu, i cili ka lindur në vitin 1944, aktualisht është karikaturisti më i njohur shqiptar. Kryetari i ri Kapexhiu ka deklaruar se përcaktimet programore të shoqatës Bashkësia Dibrane që vepron në Tiranë do të vazhdojnë të jenë në ruajtjen e traditave dibrane dhe mbar kombëtare, si dhe zhvillimi i bashkësisë dibrane që jeton jo vetëm në Tiranë, por edhe mbar Shqipërinë në të gjithë sferat e jetës. Kapexhiu, i cili është një ndër intelektualët më të njohur shqiptar, ka një respekt të veçantë nga të gjithë shqiptarët me priardhje dhe deri tani ka kontribuar shumë në aktivitetin e shoqatës së grumbullimit të dibranëve në Tiranë dhe më gjërë. Për ndryshe në programin e punës edhe të kryesisë së re, një dinamikë dhe piknysje kryesore është vazhdimi i bashkëpunimit të shoqatës me pushtetin vendor të Dibrës. Vazhdimi i bashkëpunimit do të thellohet në të gjithë sferat e jetës në interes të Dibrës së Madhe dhe dibranëve pa marrë parasysh se ku jetojnë ata. Në kuadër të aktiviteteve të 115 vjetorit të themelimit të kësaj shoqate, u mbajti edhe një aktivitet për kujtues në të cilën u vlerësua me certifikata dhe mirënjohje disa figura kombëtare nga sfera e artit, kulturës, shkencës, ndërtimtarisë, sportit dhe të tjerë me priardhje nga Dibra e Madhe. Në ceremoninë në fjalë u theksua se roli i shoqatës Bashkësia Dibrane gjatë dekadave të kaluara si në aspektin kombëtar, ashtu edhe në aspektin mbar Dibran ka qenë i madh.
Kjo shoqatë bëri të mundshme organizimin e dibranëve që nga egzodi sërb në vitin 1912-1913 që arritën në Tiranë dhe u vendosën me një përkrahje të fuqishme të tiranësve. Dibranët lan vatrat e tyre nga presioni i Serbisë, u strehuan në Tiranë dhe disa qytete të tjera të Shqipërisë, por kur nuk e haruan vendlindjen e tyre, Dibrën e Madhe. Dibranët në Tiranë dhanë një kontribut të madh edhe në zhvillimin e kryeqytetit shqiptar dhe ato sot janë një ndër komunitetet më të mëdha në Tiranë. Aktualisht në Shqipëri kanë mbi 200 dibranë që kanë doktor shkencash, mbi 1500 ka tituj magjistrash dhe mijëra të tjerë janë intelektuar të përsosur në lëmitë ndryshme. Sipas Bashkësisë Dibrane në Tiranë, dibranët kanë luajtur një rol të madh edhe në demokratizimin të sistemit komunist dhe shumë prej tyre janë aktiv në jetën shoqërore e politike. Mes politicien të vetë njohur të Shqipërisë, edhe më parë, por edhe sot, kanë pas emra të shumta që kanë udhëhequr shtetin shqiptar, theksojnë përfaqësuesit e shoqatës. Gjatë shpalljes së pavarësisë, para më shumë se një shekull, e deri sot, 10 emra të njohur kanë qenë në pozitën më të lartë të shtetit shqiptar. Në kuadër të normave ligjore në komunën e Tibrës janë themeluar 11 bashkësi lokale, nga të cilët 4 janë në qytet dhe ato janë bashkësi urbane, kurse të tjerët janë bashkësi rurale. Ata kanë udhëheqësitë e tyre, por faktor se funksionimi i tyre është i dobët dhe aktiviteti kulturor nuk jep fryte. Deri tani këto bashkësi nuk funksionojnë aq sa duhet. Këtë vlerësim e japin përfaqësuesit të bashkësisë lokale, qofshin ato të qytetit apo të fshatrave. Në bisedën që patëm me kryetarin të një nga 4 bashkësive lokale të qytetit të Dibrës, Osman Mashkulli, u informuan se situata çalon në të gjithë bashkësitë lokale. Nuk kemi kushte për zhvillimin e aktiviteteve, thot Mashkulli, meqë sipas tij ka nevojë që bashkësitë lokale të kenë lokalet e tyre ku do të takohen dhe të debatojnë me problemet e banorëve lokal. Ne, në bashkësin lokale, thot ai, faktikisht nuk posedojmë as mjete dhe kushtet të tjera që të bëjmë një aktivitet në përputhjen me nevojat e qytetarëve. Qytetarët interesohen që bashkësit lokale të ndërmarin aktivitete sidomos në sferën infrastrukturës, por ne si bashkësi lokale vetëm regjistrojmë ato kërkesa dhe ato mbeten që i transmetojnë pushtetit vendor. Kemi pas takime edhe me kryetarin e komunës, si dhe me antarët të këshillit të komunës, por ingerenca të vetë të bashkësisë lokale janë në nivelin e nevojës, shton Mashkulli. Për ndryshe, në bashkësit lokale ka iniciativa të ndryshme interesante për të përmirësuar jetën e qytetarëve. Iniciativa trajtohen, por nuk realizohen, thonë përfaqësuesit e bashkësisë lokale të qytetit. Parasive të qytetarëve ka objekte të ndryshme që të shfrytëzohen nga qytetarët për sport dhe rekreim, të cilët shpeshherë janë mirë mbajtur me vetë iniciativën të popullatës në koordinim me bashkësitë lokale. Por kjo ndodh shumë rrallë dhe ashtu iniciativa për aktivitetet mbesin pa realizim. Në vendbanimet rurale ka 7 bashkësi lokale, edhe atje situata është edhe më e vështirë. Këta bashkësi rurale jo vetëm që nuk kanë mundësi të zhvillojnë aktivitete të drejtë për drejta, por njëkohësisht kanë në shpinë edhe probleme me mirëmbajtjen të ujësillësve. Nuk ka asnjë denar për mirëmbajtjen e ujësillësve dhe objekteve të tjera që më parë realizoheshin me aktivitete të bashkësive lokale. Një problem tjetër është edhe relacioni mes bashkësive lokale. Pothuajse nuk ka bashkëpunim me asnjë bashkësi lokale. Mungojnë këshilla drejtues për koordinimin dhe kjo situatë edhe më tej dobëson pozicionin e bashkësive lokale. Kjo situatë është edhe për shkak të pozitës ligjore që kanë bashkësitë lokale ose siç quhen bashkitë urbane në qytet dhe bashkitë rurale në fshatra. Tani, ata nuk kanë mundësi të kenë gjirologarin e tyre dhe aktivitete që duhet t'i marrin dhe t'i prezentojnë në këshillin e komunës. Për këtë shkak, problem ka edhe në aspektin e mbrojtjes së mjedisit jetësor. Në fshatra janë prezente shumë deponi tegra të cilët duhet të pastrohen, por tani, ndërmarrja komunale qytetit, por edhe pse tenton të zgjidhë këtë problem, ka grupe fshatarësh të painteresuar dhe pengojnë këto iniciativa dhe nga ana tjetër, pushteti vendor ose këshilli i komunës nuk mund që të veprojë. Për ndryshe në komunën e Tibrës, me përkrahje të pushtetit vendor, u themeluan të gjithë bashkësitë lokale, duke u bërë edhe zgjidhja e kryesisë së tyre, por puna mbeti këtu. Bashkësitë lokale, ose siç quajnë ndryshe edhe këshillat urban dhe rural, deri tani, as nga sa afërmi nuk u ndali në krah banorëve lokal në probleme që kanë jetën e përditshme.
Në këtë situatë, grupet të banorëve detirohen që për problemet të vendbanimeve së në qytet ashtu edhe në fshatra të kërkojnë zgjidhje nga komuna. Këto ditë në rajonin e Rekës së Poshtme, komuna Mavrovë-Rostush kanë arritur një numër i madh i mërgimtarëve nga Turqia. Janë ish banorët të rajonit, por edhe fëmijë të ish mërgimtarëve që viteve të 50-ta lëshuan në vendlindjen dhe u shpërngulën në Republikën e Turqisë. Mes 10 mërgimtar që vizituan fshatrat e Rekës, ishte edhe Ylber Shiyak, ajo është gazetar dhe publicist i njohur në Republikën e Turqisë. Jeton në qytetin Manisa, në të cilën ka mbi 250.000 banorë. Ai për televizionin Kanal 3 thekson se mërgimtarët nga Reka, Dibra dhe Zhupa që jetojnë në Turqi kryesisht në Izmir, Manisë, Adapazar, Stamboll, Bursa e të tjerë, gjithmonë kanë dëshirë që të vizitojnë vendlindjen e të parëve të tyre. Në 4 librat e ty, Ylber Shiyaku faktikisht përshkruan migrimin dhe jetën e mërgimtarëve. Baba im ka lindur në Shiyak të Shqipërisë, thot Ylberi, dhe pastaj nga Reka është shpërngulur në Turqi. Edhe librin e 5 që përgatit ai, ja kushton rajonit më të gjerë të Dibrës dhe bukurive të saj. Vazhdojmë me lajmet nga vendi. Në lidhje me sulmin ndaj selisë së Bashkësisë Islame Fetare në Republikën e Maqedonisë Krye BFI Sulejman Recepi, në Fakultetin e Shkencave Islame në Kondov të Shkupit zhvilloi një mbledhje urgjente, ku të pranishëm ishin kryetari i kuvendit të BFI-s Haki Agushi dhe të gjithë anëtarët e miftinisë së Maqedonisë përveç miftinisë së Shkupit. Krye BFI Sulejman Recepi tha se të mbledhur bashkarish kanë një pajtueshmëri të plotë që të një zëri të dënojnë aktin që sot ndodhi ndaj këtij institucioni të shenjtë shpirtëror. Prandaj, duke marrë seriozitetin e institucionit që quhet Riaset, ne nuk kemi pranuar të përfshihemi dhe t'i bëjmë shërbim puçistëve, të cilët si duket janë tepër të inkurajuar dhe ata nuk kanë guxim dhe as nuk kanë për të pasur, por as që e bëjnë me guxim, tha Recepi, duke i quajtur palën tjetër të mjerë. Nxënësit e viteve të fundit në gjimnazi gjatë ditës së sotme në shkolla do t'i dërgojnë në flet paraqitje të reja për dhënien e maturës shtetërore, të cilat janë publikuar në faqen e internetit matura.gov.mk. Duke pasur parasysh se sot është dita e fundit për dërgimin e flet paraqitjeve, por ata kandidatët të cilët nuk do të dorëzojnë në flet paraqitje në këtë afat, do të vlejë flet paraqitje e fundit e dorëzuar në shkollë. Provimet eksterne të maturës shtetërore në gjuhën anëtare dhe për letërsi do të realizohen më 11 qershor, por gjuhët të huaja më 15, matematikë më 17 dhe kimi, fizikë, biologji, histori, biznes, filozofi dhe estetikë më 19 qershor. Me fluturim qartën nga aeroporti Amsterdami sot në aeroportin e Ohrit, Shën Apostol Pali duhet të mbrije grupi i parë i turistëve nga vendet e Beneluxit, të cilët pushimet e verës do t'i kalojnë në rivierën e Ohrit. Bëhet fjale për turistët të cilët pushimet do t'i kalojnë në këtu, ndërmjet marrëveshjeve të ofruara nga tur operatorët Corendon, së bashku me partnerin e tyre Maqedonas, Fibula Travel. Si pas para lajmërimeve të agjensisë vendore Incoming, më 10 maj në Ohrë duhet të arrijë edhe grupi i parë i turistëve nga Beneluxi përmes marrëveshjeve të operatorëve turistik TUI Act Travel. Vijon bloku i lajmeve nga bota dhe rajoni. Franca dhe Arabia Saudite thanë para një samiti në Riad se çdo marrëveshje ardhshme mes Iranit dhe 6 fuqive të mëdha duhet të sigurojë që të mos destabilizojë rajonin më tej dhe të mos kthehet në kërcënim për fqinjet e Iranit. Arabia Saudite e ftoi presidentin francez François Hollande, vendi të cilit konsideroi se ka një qëndrim të ashpër mbi negociatat bërthamore me Iranin, në Riad për të diskutuar mbi çështjen në rajon. Sauditët i frikësojnë një afrimi të Teheran me perëndimin, pasi sipas tyre mund të çojë në destabilizimin e rajonit. Parlamenti francez pritet të miratojë rregulla të reja për shërbimin e inteligjencës për të ndihmuar në parandalimin e sulmeve islamike. Ligjin për mbrojtjen e informacioneve vjen afërsisht 4 muaj pas sulmeve në Paris në janar, ku mbetën të vrarë 17 persona. Qeveria socialiste ka thënë se në ligj është e nevojshme që duhet të merret parasysh edhe ndryshimet në teknologjinë e komunikimit, por kritikët thonë se ajo është një kërcënim për një mbikëqyrje masive. Ata argumentojnë se i jepet shumë më fuqi shtetit dhe kërcënon pavarësinë ekonomike dhe digjitale.
Në Gjermani është kapur një sasi kokainë e cilësis më të larta me vlerë prej 15 milion euro, e cila u gjetë paketuar mbrenda disa kutive që supozoi të ishin me banane. Ato ishin shpërndarë në një supermarket në Berlin dhe vetëm kur u hap dërgesa, pronari i dyqanit telefonoi policinë për të raportuar. Policia Gjermane beson se ky ishte një shkëmbim aksidental marrash dhe se droga e ka origjinën nga Kolumbia. Në fund të edicionit informativ të përcillim parashikimin e motit për sot dhe ditët në vijim. Teleshikues të respektuar, dham lajmet që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miropafshim.